Pako më parë, Bashkia e Durrësit njoftoi nëpërmjet një postimi në faqet e saj zyrtare në internet se kabujt në rrugët e Durrësit do të sistemohen. Ky ishte një lajm mjaft i mirë për qytetin dhe banorët e tij. Prezenca e tyre në çdo rrugë në brendësitë e lagjeve është rrezik evident për rënien e zjarreve. Nga ana tjetër, mundësitë pafund që ka Durrësi për zhvillimin e turizmit sjellë një pamje jo të mirë të qytetit për sa i përket promovimit. Sot jemi ndalur jo larg qendrës së qytetit, institucioneve më të rëndësishme vendore të tij, në rrugët e para pas gjykatës së rrethit. Pamjet tregojnë se kabujt në këtë pjesë të qytetit kanë krijuar një rrjet të rrezikshëm. Është e vështirë të kuptohet si ndahen kabujt sipas shërbimeve që ofrojnë dhe si veprohet në rast të ndonjë avarie të mundshme. Që në hyrje të kësaj rruge natë Sefer Efendiu, pamja që të ofrohet është kjo. Kabujt janë bashkuar mes tyre dhe përfshin gjysh shtyllat e tensionit të lartë. Më pas, në kryqëzimin e rrugëve Kastriot Alia, Lilo Zeneli, Andon Naçi, situata është edhe më e vështirë. Qitë kabujt në shtylla kanë krijuar një rrjet të vërtet. E qitë kjo situatë kaotike kërkon zgjedhje emergjente pasi në rast rënje zjari në shumë rrugë, as mjetet zjarfikse nuk mund të hyjnë.